Assim trocar. Quer vedeti me parë për YouTube-in? Nuk do ngacmoj shumë në gjatësi. Janë vërtet të gjatë të shëndetshëm, por janë duhet të bëjë long layers. Kam parë disa video të në YouTube. Te volumi e kam më shumë që më riko ka si 5 minuta. Do të pres një pjesë në proshme. Që si jam parë bukjere, jeshtë, për qenë, ti pres lokët e mija vetë. Në shpisa tjetë këtë pite. Në besoj që pa e bëjë vërtet. Në dajnë nga nga tjetër. Në video ku shikon duke të gjitha më kollaj. Në të resta. E që ndava ka një të pjetë. Në këndej po e kap. Kap të këndej. Aj sa kap në këndej. Në nga tjetër në. Në këtu më një. Edhe, kjo është prejvje e parë që do bëj. Edhe kjo është kalëzimi i parë. Ta e gjatë është, përndaj i duhet i prezë, përse e kam shumë të gjatë pjesën parëna. Nese, në valuket i kam qikë të shkutra, dhe do bijen të anë i do ta dhe të do të mundar. Paralelisht, dhe që e duat në Shqinë të ejtë. Bajsa më të ndosu. Edhe kjo duke në bjeti është kalëzimin parë. Por për mua është gërgja e shkurtë, nuk duke dhe për kajtë e shkurtë, këshu që në bajtë të ndosu, edhe të rejtë flokën pite njërë. Të rejtë flokën poshë. Tu i bjetë për e zëmëri. Tu është do bëjtë një parë. Si shumë i shkurta më duke. Atëherë. Qa e shkë gjokja se mora nëshë. I bjetë a presë flokën drejtë. Jo. Një bjetët. Ka pa valukën në një. Do dhona. Që nga punë të shqyrë kjo e parukjerve. Atë e unë kajtë do presë. Një ma dy. Unë bërë besoa që e para. Unë besoa që e para, kajtë dhe. Do jetë një super preri ose do jetë një super traumë. I hapi prap loka dhe i ndaj prap në mes. Pas i ndava në mes,
Dhe këtë anën ndej. Dhe këtë anën për të të mblej. Tu është shkallëzimi i parë. Dhe në basë saj, kësaj fi edhe do ta përdojmë si guidë, du me thonë. Si guide, këshu e që vaj këtu. Atëherë, këtu do vim shkallëzimin e dytë. Qëfar jam duke bërë? Nuk po thoni dota. E di fare se qaj duke bërë. Po të një do bim atë point cutting. Nuk e di qaj jam duke bërë, por me faktin që përgojmë të shpejt. Besat. Atër, ku është piste me shkurë për kjo këtu? Shumë e shkurtë, po kam jetim të prapa. Nuk e di, e shikon. Në do hapim anën tjetër. A që të rogjit lopë. Dhe si që bërë atë ndaj. Tu e kemi guidën, me kemë që e krem njësot. Bëjmë darin e parë. Dhe po dorën totalisht perfekt, nuk e kam shumë problemi. Milimetrat nuk është e më shqetësojnë. Që që për të shumë të përnë asë? Që të? Nuk kështë duke përnë asë? Kjo është guida. Në parë. Tu do prezent pjesë në pjesë. Point cutting. Mano, da na candeia. Deu de cu. Deri t'i ku duke një soj. Nuk më duke t'ma një diferent shumë e madhe. Dhe t'i shumë komplet anë, t'o shikam që kërë i bërë. Okej, nuk është se kam shumë. Nuk jam me traumë. Nuk më ngelli traumë, për momentin. Nuk jam e traumatizuar, perfekt nuk janë, por mendoj se diçka bëra. Nese. Tani, kemi pjesën para. Në flokë në një tre këndësh. Një tre këndësh. Okej. Në gjanë t'i kapin të një. Kapin pjesën para të bari u këndë.
combinar com água. Pak nga pjesa me gjatë e balukës, edhe pak pasat e bashkë me pjesën tjetër. Ja ku jam, përshëri, mani mani. Ola Flex. Maja. Jesh pak! Po të gjime një shumë. Shikrim që kemi këtë arnozo ka një këtu. Hape qiko dhe mërë. Se ka? Atër, kjo është për fundimi. Dhe për të qene sinqert, jam godxha e surprizuar nga rezultati. Koka ime ndihet godxha më e leht, se të mbaja një kuintal flok mbi vete. Wow! Dhe si për herë të parë, mendoj se e kam qarë. Tani, okej, nuk është perfekt, por unë jam okej. Vidit, edhe është ajo që doja. Më shumë volum. Më shumë të menë që më nuk shumë duaj. Për vidjet të parë YouTube ishë okej apo jo. Shpesot jem të randozin e ndorë. Kush ka dëshirë të më bëjë subscribe? Kush nuk ka s'ka problem? Në mundohem të si edhe pasere në video të ndryshme. Kamo sunte, kamo ta marë, shiti me prej. Po të bëjme onda do të duke në akoma më bukur. Ishtë balukja, më kësha përre dhe qikë më shkurt, po ma se bëj një video tjetër. Ku të prez balukën. Më kam qek një qikë më të shkurt të balukën. Po është okej, Dani. Uqi!